Ambasada e Shtetit Shkuar të Amerikës në Kosovë ka shprehur keqardhjen që lista serbe dhe aktorë të tjerë politikë serb të Kosovës nuk rishqyrtuan vendimin për mos pjesëmarrje në votim për largimin e kryetarëve shqiptar nga katër komunat e Veriut. Këtë përgjigje Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës e ka dhënë për Gazetën Ekspres pas mbylljes së qendrave të votimit. Me këtë rast do konstatua dështimi iniciativës për largimin e kryetarëve, duke theksuar se kryetarët e Mitrovicës së Veriut, Zveçanit, Leposaviçit dhe Zybin Potokut mbesin në funksione si pas ligjit. Shtetet e Bashkuara dhe partnerët e saj ndoqën nga afër procesin e votimit dhe sikurse dhe KQZ konstatojnë se pjesëmarrja në votime ka qenë e ulët. Qëndrimi i Shteteve të Bashkuara është i qartë dhe i pandryshuar. Ne mbështesim demokracinë e larmishme gjithëpërfshirëse multietnike të Kosovës dhe zgjedhjet e lira të drejta dhe legjitime që e mbështesin atë. Në përputhje me kërkesat e saj ligjore, Kosova mbajti një votim për tërheqjen e kryetarëve të komunave në 21 prill në katër komunat në veri të Kosovës. Ky votim u kërkua si rezultati përpjekjeve të suksesshme nismëtarëve të bërë nga qytetarët të brenda kuadrit ligjor ekzistues dhe të vërtetuara nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, tha një zëdhënës i ambasadës amerikane të dielën për Ekspres. Zëdhënësi i citon ambasadorin Hovenier, që është e rëndësishme për qytetarët që të ushtrojnë të drejtën e tyre demokratike, siç kanë thënë vazhdimisht ambasadori Hovenier dhe zyrtarë të tjerë të qeverisë amerikane. Ne besojmë se është e rëndësishme që qytetarët e Kosovës të kenë aftësinë për të ushtruar të drejtën e tyre për të tërhequr zyrtarët e zgjedhur në përputhje me kornizën ligjore të Kosovës, nëse ata vendosin ta bëjnë këtë. Pavarësisht kësaj, Shtetet e Bashkuara shprehin keqardhje për tërheqjen e listës serbe dhe politikanëve të serb të Kosovës nga mundësia për largimin e kryetarëve në veri. Vendet e Kuintit dhe Bashkimi Evropian i bëjnë thirrje listës serbske dhe aktorëve të tjerë politik serb të Kosovës. I kanë bërë thirrje që me datën 10 prill ta rishqyrtojnë qëndrimin e tyre për të tërhequr nga pjesëmarrja në këtë votim ligjor për tërheqjen e kryetarëve. Na vjen keq që ata nuk e bën një gjë të tillë dhe për këtë arsye nuk i shfrytëzuan plotësisht mjetet demokratike në dispozicion të tyre sipas ligjit të Kosovës për të avancuar demokracinë efektive dhe përfaqësuese, vijon përgjigje e zëdhënësit të ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pjesëmarrja demokratike ndihmon për të siguruar që udhëheqësit janë përfaqësues të popullsisë të cilëve u shërbejnë. Votimi është një liri kritike e shoqërive demokratike. Mëtej, në përgjigje theksohet se katër kryetarët e zgjedhur mbesin në detyrë. Jemi të vetëdijshëm se Komisioni Qendror Zgjedhor u bëri thirrje të gjithë votuesve me të drejtë vote. Ne vlerësojmë përpjekjet e bëra nga zyrtarët e Kosovës që zgjedhjet të lejojnë të gjithë qytetarët e Kosovës të regjistruar në katër komunat të marrin pjesë në këtë proces demokratik. Ne kuptojmë nga ekipet ndërkombëtare të vëzhgimit se ka pasur pjesëmarrje jashtëzakonisht të ulët të votuesve, prandaj nuk ka asnjë vendim nga votuesit për të tërhequr kryetarët e bashkive. Kryetarët aktual të komunave janë zgjedhur dhe mbesin në pozita sipas kornizës ligjore të Kosovës, përfundon në reagimin e ambasadës amerikane në Kosovë.